Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kam kërkuar disa herë të dal jashtë. Efi zbulon arsyet e forta. Efi ishte një ndër banoret më të pëlqyera në Big Brother VIP. Në fillim ajo hyri së bashku me mikeshën e saj, Mikela Pupa, si një konkurrente e vetme, por më vonë gjatë lojës dyshja u ndan. Që pas daljes në shtëpia, Efi ka qenë goxha aktive në rrjetet sociale dhe së fundmi ish banorja ka dhënë dhe një intervistë ku ka ndarë për publikun eksperiencën e saj në Big Brother VIP. E pyetur se çfarë bezdiste apo e nervikoste më së shumti, ajo tregoi: "Kushdo personazh që ishte, siç edhe u pa, unë jam shumë njëri i drejtë, ndoshta është e gabuar ndonjëherë, për mua më doli që bëra shumë mirë që isha ashtu. Fakti që ti je rrethuar 24 orë me kamera dhe ty të shikohet çdo lëvizje që ti bën dhe ti mendon se njerëzit nuk e shikojnë, mua kjo gjë më acëronte. Dhe tjetra është që ti përpiqesh të tregosh i sjellshëm dhe i mirë dhe nuk e lev veten të lirë të tregosh atë që je, sepse shumica nga banorët në këtë pikë kanë dalë keq dhe jo sepse kanë qenë të këqij, por thjesht për faktin që ndrydhnin veten dhe përpiqeshin të nxjerrnin diçka që nuk janë. Normal që do dalin keq. Ti e kupton që sa do të mundohesh të shtiresh, sa do të mbash veten një muaj me zor, ka nga ata fragmente të vogla që ti e tregon automatikisht se kush je dhe të prishet komplet imazhi. Më mirë lëre veten të qetë dhe shijoje, sepse për mua kjo ishte gjëja më kryesore, është shprehur ajo. Se kaq, Efi zbuloi se ka kërkuar disa herë të dalë në reality show. Normalisht që ka patur momente që kam dashur të dal, realisht kam dashur, por jo për faktin që unë e kam djerë vetën të dobët, por për faktin që unë e kam djerë vetën superiore. Shikoja disa lloj debatesh që nuk duhet përfshihesha, zgjodha që të qëndroja në heshti ose të mbyllen në dhomë dhe të rria me dy persona që kisha dëshirë dhe po e ndjeja vetën që nuk po luaja. Po thoja me vete që kjo është në të vërtet loja dhe pse të gjithë po përdorin këtë fjalë. Dhe po më besdiste pa fundësisht shumë. Për mua, loja është pikërisht kjo, menaxhimi i nervave, i situatave, përgjigja e duhur, jo të luar sepse duhet të bësh një rol. Këtë gjë, banorët e këti viti e kanë kuptuar gabim, nuk më pëshen fare, ka të reguar Efi. Jepni mendimin tuaj, si e komentoni eksperiencën e Efit në Big Brother VIP Albania.